Roma, mirë se erdhët në emisionin Sofra të ditës shtunë. Unë ju kërkoj ndjesë për pak minuta vonesë, po për arsye personale unë nuk vonova. Unë sot kam të ftuar disa miq në studio, por para se të filloj dua të falenderoj si gjithmonë me mirënjohje të gjithë ata që na mundsojnë të realizojmë këtë emision në stafin e ALBUK TV-s dhe në tv.al në Shqipëri. Dhe për ata që ne kanë mbështetur deri tani dhe shpresoj që të shtohen në nismën tonë për promovimin e bizneseve shqiptare. Për të treguar të gjithëve që shqiptarët bëjnë gjëra të bukura dhe le të njohim ata që bëjnë këto gjëra të bukura. Unë sot në studio jam bashkë me avokatin Naim Hasani. Mirëmbrëma, mirëseerdhe. Mirëmbrëma. Me gazetarin Martin Kiri, mirëmbrëma Martin dhe faleminderit që erdhe. Mirëmbrëma. Me aktivistin e shoqërisë civile inxhinierin mik Ervin Gjonaj. Faleminderit. Ne do flasim për një gjë konkrete. Atëherë, ne rrim gjithmonë të lidhur me Shqipërinë, sepse natyrisht kemi rrënjët atje dhe e duam shumë vendin tonë. Por një situatë politike pa zakont. Pra, ne jo se kemi një dashuri të madhe, sepse unë për shembull nuk jam antar i asnjë partie, por problemi qëndron që unë e kam gjykuar këtë emision të domosdoshëm për arsyen e vetme sepse unë them që opozita është një pasuri kombëtare. Ne pam që mas tërheqjes të opozitës nga parlamenti, ishte për mua ishte një akt absurd, Shqipëria u kthye në monizëm. Pra, atë që ne luftuam për të pasur një pluralizëm, me një të rënd klapsit, u kthye në monizëm. U bën zgjedhje lokale, dhe ata nuk morën pjesë, dhe u kthye në monizëm. Rrezikojmë të njëjtën gjë, por jo sepse opozita të rigjit nga parlamenti. Ne po rrezikojmë mbetjen pa opozitë sepse po shkërmoqet, po përçahet. Gjykoj unë, dhe prandaj u kam ftuar në studio për ta diskutuar së bashku. Ndoshta do kemi edhe ndonjë lidhje me Shqipërinë jashtëqësor. Por, ata janë sot të zënë, ata eksponentë që flasin, të PS-s nuk pranojnë të flasin, ata eksponentë që flasin, sepse shumica e PD-s ka zgjedhur omertan, ligjin e heshtjes, nuk e di pse. Si gjykon, Martin? Gjykimin e cilin? Po, ne po flasim për çajin e PD-s. Pra, atëherë, unë dëgjova dhe dje. Lul Basha, kryetari i PD-s, Lulzim Basha, thotë, nuk ka kuvënd anti-amerikan. Për mua është një deklarat në qikë e vështirë, absurde. Kryetari ish kryetari i PD-s, kryetari historik ose lideri historik si që të quajnë, thotë që do mbledhi firma, do mbledhi PD-n, atë kuvëndin, ai nuk deklaron që do zëvëndsoj Lulzim Bashën, por në fakt kuptohet. Gjykimi jo edhe mimi, po edhe gjithë shqiptarve edhe i tjere është paksa, si të është, jo dhe aq i qartë, për vetë faktin, sepse nuk janë të qarta edhe pozicionit e të dyve janë të qarta, po dhe pozicionit e të tjereve nuk janë të qarta të pakten përsa dim ne. Nga një anë, si që thatë, ishë president dhe ishë kryeministri Berisha, kërkon që të mbledhen forumet dhe që ato të vendosin për jashtimin e tij nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, po nga ana tjetër, si që tha dhe ju vetë, kryetari aktual i Partisë Demokratike, zoti Basha, thot që nuk do të ketë kuvende kombëtare të cilat do të shqyrtojnë vendimet e marra nga Amerika. Që lidhe ka vendimi non grata me parlamenti shqiptar? Që lidhe? Nuk është në fakt në parlamentin shqiptar, këto është përtepër me Partinë Demokratike dhe me kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Po, mënyra se si Basha e thotë dhe kontekstin në cilin e ve ai, është që çdo kush që mund të marrë një vendim kundra Bashës, do të thotë që është një vendim kundra Shtetet Bashkuara të Amerikës, për faktin sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë marrë një vendim për ta shpallur non grata ish lider një partizë në Ogretia, ish kryeministin, ish presidentin, ish Shqipëris, zotin Sali Berisha.
Mi pa, atër, ne mund të kalojmë flasim pastaj për pjesën e non gratës. Atër, unë nuk di, unë nuk kam në shkollë në jurisprudencë, avokati mund të konfirmoj, por nuk e di se shpallja non grata në një shtet, do të thotë se ti i dënuar në, në shtetin tënë, nuk arrita konceptoj të. Absolutisht, kjo është një problem të cilin gjithë shqiptarët, sidomos ata të Partisë Demokratike, po mundohen ta absorbojnë, që ta përfitojnë dhe të ta shqyrtojnë se si mund të funksionojë kjo. Ndoshta do kemi dhe mundësinë që ta tregojmë gjatë emisionit se si kjo funksionon. Ka ligjin e dekriminalizimit. Po më vjen vetëm ligji i dekriminalizimit, thotë nëse je dënuar. Po ka pasi ta kurcimi midis palëve kur është bërë ligji i dekriminalizimit që në rast se një shtet shpall non grata një person fizik shqiptar, nuk mos marr pjesë politike. Edhe në rast se është në politikë të largohet nga politika. Është në ligjin e është në ligjin e saktë drejt kanë shtete bashkuara në 2 në një shtet dekriminalizimin. Nëse ka non grata në Amerikë? Nëse ka non grata nga Bashkimi Evropian. Është absurd. Në Amerikë nuk ka të bëjë fare. Edhe nga Bashkimi Evropian. Gjithsesi. Nga është pjesë e ligjit të dekriminalizimit. Ka pasi konsensus dhe më sakt ka qenë Lulzim Basha që ka insistuar më tepër për që kjo non grata të ishte pjesë, sepse në ato kohë informacioni që vinin nga Amerika ishin non grata shumë eksponent të smajtës. Pjesë krimisi që ka qenë disa nga që se janë mosë në parlament, vetëmi që atëre ka ngellë vetëm Tom Doshi, i cili dhe ai u largua gjatë procesit zgjedhor, o në basë një ditë basë zgjedhje. Po ka qenë një pjesë e ligjit të komunizimit. Tani që ndodhi në brenda Partisë Demokratike, fillon analiza e ligjit të jurisprudencës apo dënimit me formës prer apo pa formës prer. Po tani pjesa e ligjit është tash ka një ligj në Shqipëri zbatohet në këtë lloj mënyre që kush është sa më lart shkosh nuk ka forcë, sa më poshtë je, jo s'ka edhe ka forcë më të madhe. Ka edhe një diçka. Problemi është sepse një gjë tjetër është çfarë Shtetet e Bashkuara të Amerikës mendojnë. Një gjë tjetër është çfarë Berisha pretendon. Berisha nuk ka në fakt nuk ka mohuar kurrë që dosit nuk ekzistojnë, por ai pretendon që nuk janë të vërteta. Dhe një tjetër gjë është ajo çfarë Zoti Basha është detyruar në presionin e madh ndërkombëtar, në presionin e madh të Shtetit Bashkuara, por jo vetëm do të themi që është detyruar të marrë të vendim, po përveç kësaj ajo çfarë Berisha pretendon është baza e Partisë Demokratike. Çfarë ata mendojnë? Ky është problemi që Berisha pretendon se pse Zoti Basha nuk ka nuk është konsultuar me bazën, nuk është konsultuar me forumet demokratike për para se të marrë një vendim të tillë, dhe në qovë se forumet demokratike, Partisë Demokratike do vendostin që Berisha të largoj nga grupi parlamentari Partisë Demokratike, dhe pastaj ai mund të përjashtoj. Për deri atëherë, si pas Berishës, kjo nuk është diçka që du të ishte dash bërë. Me qëta të kjo ka edhe pikpytit e veta, në cilat, si shash mund të shqerojmë edhe gjatë emisionit që do thotë se edhe mund të Berisha ka të drejtat e veta që ti thot to, por sa që ndrojnë, edhe këtu dhe që ndrojnë problemi, sa që ndrojnë këto, nëse është një vendim në fakt politik, apo statutor, që do të thoja? Martin, ke një problem me zërin? Nuk e di, regjia më pasë mund të po pra, zërin. Atër, përsa për mund të ashu, avokat, si gjykondi? Ardi të... Ja, në vjetë për gjithme, sepse... Falenderoj, po... Në këtë emision faktikisht vi edhe nga ana profesionale, por po ashtu s'mund ta shmang edhe anën e përfaqësisë politike në partinë cilën unë i përkas dhe përfaqësoj këtu. Ndjej një keqardhje të thellë për situatën në cilët ndodhet Partia Demokratike, aset kombëtar, ndodhet pishtar lirie dhe demokracie e mirëfillt, e themeluar për të përballë komunizmit dhe diktaturës, sot të jetë në një luftë të brendshme për kush duhet të jetë në krye ose kush duhet të rezistojë apo të përqafojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë do kisha dashur që sot të isha në një emision, ndoshta përballë pak a shumë analizën se pse humbi Partia Demokratike me 25 prill, cilat ishin shkaqet që realizuan vazhdimin
e qenjes në pozitë Partisë Demokratike. Normalisht në një vend demokratik ku vota e qytetarëve mbrohet, kur vota e qytetarëve nuk tjetërsohet, ku qytetarët janë të lirë të shprehin vullnetin e tyre, pa dyshim që një lider duhet të mante përgjegjësitë e veta, pa dyshim që Partia Demokratike duhet të reflektonte se çfarë duhet të ndodhte më pas dhe si të dilte nga situata në të cilët ndodheshe pas 25 prillit. Ne në Shqipëri faktikisht e kemi bërë tash si të përditshme dhe jemi mësuar me anormalitetin e qeverisjes së rilindjes dhe tjetërzimit votës pa asnjë lloj shqetësimi nga qeveria, rilindja dhe ata që e kanë pushtetin sot. Problemit analizës të brendshme të Partisë Demokratike sot i shtohet edhe një problem madhor, një shqetësim madhor që ka në bazë eksistencën e saj. Unë besoj, edhe jam i mendimit dhe besoj që edhe ju jeni dakord që Partia Demokratike nuk ka luksin sot të ketë luftë mes vete, por lufta është përbadhja me krimin dhe kriminelet me ata që drejtojnë sot pushtetin. Një sekond, nëse Partia Demokratike nuk është e shëndosh vetë, si do mund të luftoj tjetë? Partia Demokratike ka është përbalë me një situatë, me një presion të vazhdueshëm, të kahirëshëm, të shteteve të bashkuat e Amerikës, në përmjet përfaqësisë së saj ambasadës së tyre në Tiranë, ndërhyrjes të drejtë për drejtë në punët e brendshme të Shqipërisë, që është bërë rëndomt nga shtetet e bashkuara, po unë kur, në asë një herë, nuk mund të pretendoj dhe të them që të jem kundër rolit të ambasadës Shtetit Bashkuar të Amerikës apo superfuqisë botërore Shtetit Bashkuar të Amerikës. Unë nuk mund të pretendoj dhe dal kundër vendimeve të qeverisë të shtetit amerikan, por nga ana tjetër, në një vend demokratik ku ligji sundon dhe mbizotron, askush nuk mund të quhet i fajshëm për drejtat provohet i tillë. Patjetër. Kështu që edhe sa i përset për këtë kontekstit politik të Zotit Berisha, Zotit Basha ka thënë qarë që ka qenë një veshtim të jetë i veshtirë, por i nevojshëm nga ana politike. Prandaj, unë dhe kisha qenë i mendimit që kjo barë në qofë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë fakte të implikimit të Zotit Berisha detë për detë në aferat të tejshme kriminale, dhe favorizuset familjes ti, atëherë, qeveria shqiptare, qeveria një vendit demokratik që do të pretendoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të merrte informacionet e sakta nga qeveria amerikane dhe të vinte Zotin Berisha përballë me ligjin, përballë me drejtësinë Shqipëri dhe në atë mënyrë të ndalorte hyrjen e tij në parlament. Për një arsye tjetër që unë nuk jam drejt për drejt i lidhur, kjo detyrë është besuar pastrimit si shtonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga elementë të tillë i është drejtuar Zotit Basha. Zotit Basha ka marrë një vendim të drejtë për drejtë dhe një vendim të jetë vështirë për karrierën tinë politike, por edhe për Partinë Demokratike dhe unë merë kuptoj të gjitha anët shqetësimin e jashtëzakonshëm që është krijuar në Partinë Demokratike me ndarjen e Zotit Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Unë nuk mund të shtoj asë një gjahë nga ato që ka thënë Zoti Basha, për arsyet e ti, sepse nuk kam qenë priviti i asë një bisedave, asë një vendimari, asë një gjahë. Nuk të takon. Që që thjesht po komentoj, për mua, Zoti Berisha është mbetet lider historik e Partisë Demokratike, lider që ka ndihmuar në përmbysjen e komunizmit në imit demokracisë në Shqipëri. Këto sloganet shumë e fjallë dhe avokat. Por Zoti Basha ka qenë në një presion një trësni të vërtet ndaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, aleatit tonë strategjik. Ju e gjukoni Zotin Berisha, po kjo është që shumë shkurt, po jo. Zoti Berisha, si çdo qytetar lirë i Shqipëris, ka të drejtën e ti të mbrohet ndaj akuzave që janë bërë. Problemi i qendror, edhe ai është nuk duhet të pezmatimi, nuk duhet të vësi këtë. Edhe ai është pezmatimi i gjithë demokratëve. Problemi i qendron se Shtetet e Bashkuara të Amerikës paktën për ne qytetarët thjesht nuk kanë nxjerr asnjë lloj argumenti
që ne të shohim dhe të bindemi se kush është akuza që I bëhet zotit Berisha. Unë po rri këtu, nuk do të mbroj as zotin Berisha, as zotin Basha, por duhet të mbroj Partinë Demokratike të Shqipërisë. Vin ti si e që unë Berishin, korruptuar apo të pakorruptuar? Në linja të trasha, se ne nuk bëjmë do të gjykatës dhe asë avokatit. Atë ajo baza e provë, bara e provës, por historikisht Shqipëria ka qenë vendi korruptuar. Berisha është një nga eksponent kryesor të drejtimit politikë. Të tregoj edhe pse e bëj këtë pyetje. Atëherë, ka që në 2013 që I ka dhënë dorëheqjen. Këtu asnjë sistem, ndaqë politik, përveç sloganeve, që nga I kra është lider historik që ka futur demokracinë, ka luftuar, që kam rezervat e mija, unë e kam jetuar në atë kohë dhe kam qenë një nga militantët e PD-së në vitin 90, tek votimet e para pluraliste, se pastaj ato u përsëritën në 92-shin. Problemi që ndronë që nga 2013 ka akuzat të pa fundme, si ka mundësi që kjo drejtësi nuk veproj. Dhe tani Amerikanët thënë ka dosje. Lulzim Basha thotë që ka dosje, e din doktore, e di dhe unë, thotë për ju zdo t'i meri veshkurë. Përshme qaj, deli është për kjo popullë që nuk du t'i meri veshkurë. Po kështë problemi, pëse nuk I kanë bërë të ditërë më parë, është kjo të thotë, në që si ka pasur një dështim nga ana e prokurorisë, nga ana e drejtësisë shqiptare, është dashur që do e mos të përzihej në këtë qeshtje edhe shteti bashkuarat Amerikës në këtë rast. Ato po drejtojnë, po ndimojnë reformën drejtësi? Jo vetëm po ndimojnë, në fakt po drejtojnë, ashtu si se thati, edhe po e financojnë dhe edhe kanë iniciuar. Reforma ndërësi është një problem që nuk e di se sa dakord kanë qenë edhe ata që e kanë marrë përsi për të partijë socialiste. Nuk e di nëse do këshin marrë këtë iniciativë, po mos ishte për shtetet e bashkuarat Amerikës. Për mua reforma ndërësi, nuk e di, avokati mund të di më mirë këtë, reforma ndërësi për mua është zbatimi ligjit. Dhe nëse Adriatic Lala për shpërdorim detyre, për pastrim parash, për mos deklarim pasurije, për pasuri pralore të tila që shkojnë 1 milion euro, një prokuror në 5 vjetë bërë 1 milion euro, për të ashtë I drejqë e mori, I bo me qef 2 vjetë burgë, gjithë kush. Po, pyetja është, faktikisht është me shumë vene dhe shumë shqetësuese. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me sa duket të rrallë, edhe pse besojnë shumë në formën drejtësisë, reformën drejtësi, janë alati jo në strategjike I përheqëshëm, sepse ka ndihmuar shumë Shqipërinë në kusht në momentet më të errët të historisë. Që në krijimin e shtetit dhe ekzistencën e shtetit tonë dhe nuk mund të dalim kundra një aleati kaq strategjik. Por me sa duket, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk besojnë as ata vetë shumë në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Dhe për mendime që kemi personal ky, se I kanë hyrë ndoshta një luftë personale, kur besimi për I tyre në drejtësinë shqiptare është ndoshta nivelet shumë të ulta, por është paradoks I madh me reformën që ata trombetojnë se kanë kryer me zotin Rama kryeministër. Por nuk është puna, mund të ishte kryeministër dhe Sali Berisha. Problemi që ndron që Shqipëria e ka shumë zorshme sepse Ryerson thoshte që shqiptarët dalin gjithë kushërim me njëri tjetrin. Dhe shumë e vështirë të bëhet. Kjo është thashë them kafenesh, nuk e di sa e vërtetë. Po, da kemi një linjë zotin Klevis Baliu, do ju kërkoj në djesë një minutë. Po tje. Zotin Klevis, mi mbroma. Mi mbroma. Na digjon? Po. Të shojmë pak largë. Nduket se eke ke ato kopset e Vlorës, ke ato gjardinët e Vlorës. Jam u detyrova të dal jashtë nga sala, sepse ka shumë njerëz, shumë zhurmë dhe nuk do kisha mundësi t'ju të gjoja. Të falenderoj njerë për që parnohë eftesëm, sepse e di që jeni në takim në foltorën që ka organizuar. Për ide, gjurë është kënajsi për mua që jam të kemisioni juaj. Rofsh. Unë jam me avokat Naim Hasanin, që është dhe kryetari PD-s së Londrës, më zgabohem kërë avokat. Me gazetari Martin Kiri dhe me inxinjerin Ervin Gjonaj. Përshëndetje. Ne duke të falenderuar që je pjese e emisionit Sofra të sotëm, do në të bënim
Ja dy pyetje, unë nga Raime dua vetëm një pyetje, kam vetëm një pyetje. Si mendoni kjo iniciativë zotit Basha do ta përçaj PD-n apo do ta mbajë të bashkuar? Un jam I bindur që vendimi në vetvete ka qenë I gabuar, pasi nuk është pyetur asnjë forum dhe nëse nuk do të marrësh parasysh forumet, atëherë për çfarë I kemi forumet? Dhe së dyti, nëse ne jemi një parti demokratike, nuk mundet kurrësi që lideri I partisë demokratike, misioni I cilës është pluralizmi dhe konsolidimi I demokracisë në Shqipëri, të mos pranojë votimin e lirë. Asgjë më shumë nuk kërkohet. Gjithsesi, është në drejtën e tij që të ketë mendimet e tij për një çështje të caktuar. Kur bëhet fjalë për çështje madhore siç është kjo, edhe siç e ka statuti, këto gjëra në një parti demokratike kalohen në votim. Askush nuk si thua debaton apo thotë që dikush ja, është gabim diplomatik në rregull. Në qoftë a e vetmja gjë që po kërkohet është kjo gjë të bëhet me votim dhe çdo njeri të shprehë mendimin e tij me votë. Kur kryetari I partisë deklaron se nuk do që të mblidhet kuvendi dhe që nuk e njeh kuvendin, atëherë ai kryetar ka një problem me pluralizmin dhe po godet pluralizmin. Shikoni, ne kemi luftuar për 4 vite nëpër protesta, duke ngrënë gaz dhe duke u sulmuar barbarisht dhe duke u sulmuar nga një polici e cila është tërësisht në dorë të krimit organizuar, vetëm për të kërkuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Madje edhe sot ne kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme, zgjedhje sepse zgjedhjet janë zgjidhje. Atëherë pse nuk çekan zgjedhjet zgjidhje për problemet brenda partisë? Pse nuk çeka zgjedhje pse nuk janë zgjidhja zgjedhjet kur bëhet fjalë për një problem kaq madhor dhe së fundmi ju kujtoj që deklarata e kryetarit të Partisë Demokratike ka qenë që unë nuk kisha zgjedhje tjetër përveç kësaj. Zgjedhjet nëse nuk e jeton ose në diktaturë ose je I marr peng. Se njerëz që janë peng nuk kanë mundësi zgjedhje. Kjo parti është ngritur që t'i japi mundësi zgjedhje të gjithë shqiptarëve. Kjo parti është ngritur që populli shqiptar të ketë mundësi zgjedhje. Ne kemi kaluar 50 vite ku askush kishte mundësi zgjedhje. Ne pikërisht për këtë luftojmë, që njerëzit vendosin ashtu siç mendojnë dhe të kenë mundësi zgjedhje. Dhe ato zgjedhje ta vendosin me votë. Në qoftë se nuk pranon votën, nuk pranon demokracinë, nuk pranon pluralizmin. Dhe sulmet e tjera të turpshme. Unë për shembull vetë kam studiuar në Londër tek Universiteti I Richmond, që është një universitet amerikan, është e turpshme që të drejtohesh edhe brezitri që vetë ke futur në parlament, edhe demokratëve të cilët kanë luftuar pikërisht për vlerat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Perëndimit, siç janë mundësia për të zgjedhur votimet e lira, liria e shprehjes, dhe t'i quash ata anti-amerikan. Është një turp për të cilin Lulzim Basha duhet kërkojë ndjes. Në vend që të kërkojë ndjes, ai tregon muskujt antarësisë dhe nuk e kupton që as ai dhe as kush, përfshi këtu Klevisi apo kushdo tjetër, nuk do të kishte patur kur mundësinë të merrte ato privilegje pa antarësinë e Partisë Demokratike, pa kuvendin e Partisë Demokratike dhe pa forumet e Partisë Demokratike. Dhe në qoftë se nuk e kupton ato, urdhro? Klevis, më falë të ndërpres pak. Këtë sjellje Basha e ka 8 vjet që e manifeston. Pse u kujtuat sot? Jo, për hir të vërtetës nuk është përjashtuar askush nga Partia Demokratike. Po nuk është përjashtuar, po janë përjashtuar se. Që nga jo, nuk... janë përjashtuar në një mënyrë të moderuar, janë përjashtuar gjithë drejtuesit e PD-s deri në 2013. Dakor. Tani nuk ka patur përjashtim as të zotit Bode apo zonës Topalli apo të askujt tjetër. Ata nuk u vënë emrat e tyre në listë dhe për këtë u mërzitën dhe hapën një parti çështje e tyre dhe janë njerëz të lirë ta bëjnë diçka të tillë. Edhe unë nuk u vura në listën e 2021-shit, por nuk dola të godas partin, sepse në parti, në qoftë se je në një parti, ose je për vlerat ose je për interes personal. Për interesa personale duhet të gjejnë parti tjetër. Tu në këtë parti, në Partinë Demokratike, unë e mbështes për vlerat që ajo përfaqëson, siç është liria, demokracia, zgjedhje të lira dhe të ndershme. Tani kur vetë kryetari im nuk do zgjedhje dhe nuk do votime, atëherë unë jam I detyruar të flas. Por kur nuk është përjashtuar asnjë me përjashtim të zonjës Hajdari dhe zotit Murrizi, të cilët nuk I qëndruan vendimit të partisë për djegjen e mandateve. Dhe është një fatkeqësi që larguan zonjën Hajdari dhe zotin Murrizi, dhe ndërkohë të tjerë që e mbajtën mandatin
sot janë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike dhe kjo është të tallësh me ata të cilët sakrifikuan dhe rrezikuan duke u përplasur nëpër protesta pa mandat. Se është një gjë të bësh opozit me imunitet dhe është një gjë tjetër të bësh opozit pa imunitet. Prandaj edhe një herë ju rikujtoj që këtu me këtë vendim ky kërkon të fshi kujtesën politike. Po po fshive kujtesën politike fshin meritokracinë. Shikoni edhe sot emërimet që u bën në sekretariatet. Unë personalisht nuk njoh shumicën prej tyre sepse ata në kohën kur ne hanim gazin ishin në punë të tyre dhe nuk kam asgjë, janë njerëz të nderuar. Dhe është nder për ta që janë në PD dhe është nder për PD-n që i ka. Por në një parti duhet të ketë meritokraci. Meritokracia duhet vlerësuar. Dhe mënyra për ta fshirë me meritokracinë është të fshish kujtesën politike. Dhe pikërisht këtë kërkon të bëjmë me vendimin ndaj zotit Berisha. Dhe mbi të gjitha, për çfarë po e largon? Kur ti thua që ai është njeriu më i votuar, njeriu i cili ka sjell ka ngritur institucionet demokratike në Shqipëri, njeriu që liberalizoi vizat, dhe që është njeriu më i respektuar, dhe që ai mendon që çdo akuzë ndaj tij është false, atëherë pse e largon? Të kanë detyruar. Po si të kanë detyruar? Ke probleme. Qofse nuk ke kjo është tjetër, ke probleme. Zoti, kshu e mendoj unë, ose në të kundër të pyesi forumet, dhe njëherë e theksoj. Çdo njeri Ervini ka një pyetje. E vetmja gjë që kërkojmë ne është që mendimi të shprehet me votë, dhe cili do të jetë vendimi i partisë, ai vendim do të respektohet. Në qoftë se kishte vendosur Partia Demokratike që të largonte doktor Berishën, atëherë do të respektoja vendimin e partisë. Por jo të ulet dikush në një zyrë dhe të vendosi do largoj filanin. Po nesër kush e ka radhën? Nesër mund ta kem. Kam të ftuarit e mi në studio kanë dëshirë dhe të bëjmë një pyetje. Zoti Balliu, kam një pyetje. Cili është qëllimi final i kësaj lëvizje që ka marrë dhe Berisha, sepse kemi parë që më përpara brenda partive ka pasur lëvizje të tilla dhe kanë përfunduar po prapë me në anën e kryetarit. Ka një qëllim final kjo lëvizje? Po, përgjithsisht në të kaluar ju keni shumë të drejtë. Ka qenë kjo sepse përgjithsisht antarësia dhe baza e partisë ka qenë gjithmonë krah kryetari. Është një rast i veçantë dhe unik në historinë e pluralizmit Shqipëris, ku e gjithë baza e Partisë Demokratike, siç e shihni edhe nga takimet e shumta të zotit Berisha, është në krah të Sali Berishës. Së dyti, qëllimi i kësaj lëvizje është të mblidhen firmat e nevojshme sipas statutit për të thirrur kuvendin kombëtar dhe për të vënë dhe të shtuar një pikë në statut ku lejohen referendumet. Siç e shihni dhe doktori sapo del dhe entuziazmi ngjohet, tu është baza e partisë dhe unë mendoj që nuk ka pse askush të ketë frikë nga baza, aq më tepër kryetari i partisë. Madje ai duhet ishte vetë këtu dhe të diskutonte, të jepte arsyetimin e tij për vendimin. Dhe në fund ditës të vendosi baza si në çdo parti demokratike. Faleminderit. Zoti Balliu, nuk e di nëse më dëgjoni. Ajo që doja t'ju pyesja unë është kjo. Zoti Basha ka marrë një iniciativë për të shkarkuar, më falni, Zoti Berisha ka marrë një iniciativë për të shkarkuar Zotin Basha. Megjithëse ai thotë që nuk donë që të marrë kreun e Partisë Demokratike. Gjithsesi, kushdo që të vijë në krye të Partisë Demokratike që mbështet lëvizjen e Berishës, do të jetë dikush që do ta pranojë Sali Berishën në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Tani pyetja ime është kjo. Cili është shansi më i madh që Partia Demokratike të vinë në pushtet? Me zotin Lulzim Basha, i cili tashmë është i mbështetur nga Partia Demokratike, apo me një tjetër i mbështetur nga zoti Sali Berisha, i cili nuk do të ketë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por ndoshta as të partive popullore europiane? Tani, e para njerë kjo nuk është një lëvizje, si që kërkojnë të quajnë dhe të fusin në një debat totalisht bosh, jo për qëndrimet e Amerikës e tjera me radhë. Kjo është një lëvizje për një njeri i cili ka shkelur statutin dhe mbit gjitha, përveç pikave statutit, ka shkelur pluralizmin brënda partisë. Në qofë se shkelur... A nuk e quajnë më te për një qeshti politike se sa statutore? Kurse përsa i përket, asaj që do ndodhi më pas,
kryetar do të zgjidhet ai që do të votoj antarësia. Dhe kjo nuk ka absolutisht asnjë problem. Dhe nuk është çështja tek vendimi, çështja është si është marrë ky vendim. Nëse antarësia apo Partia Demokratike do të vendoste për një qendrim të caktuar, të gjithë do ishim të detyruar ta dëgjonim. Se në fund ditës ata që sot janë në parlament nuk do të ishin as roje në kuvend pa antarësinë dhe strukturat e Partisë Demokratike. Pra në këtë kontekst nuk mund të privilegjuarit të cilët i marrin privilegjet nga njerëzit që sakrifikojnë, që është baza e partisë, dhe pasaj t'i quajnë që ata nuk mund të pyeten. Këtu kërkohet që kryetari i ardhshëm të respektojë statutin, të pyesë partinë, të respektojë pluralizmin. Kaq kërkohet, asgjë më shumë. Unë vetë kam mbështetur Lulzim Bashën edhe për zgjedhjet e fundit brenda partisë, dhe absolutisht kam bërë shumë mirë që e kam mbështetur, sepse kundështari themelor duhet ishte Edi Rama, por më thoni ju që jeni aty dhe i dini fare mirë këtë punë, që ky vendim sot, a nuk është e vërtetë që ka bllokuar çdo akuzë dhe çdo denoncim ndaj qeverisë e cila po i mbyt shqiptarët kudo, e cila po i mbyt takon, i keni dhënë frymë qeverisë tani që të merret bëj çfarë doj, sepse ka dy javë që të gjitha mediat merren vetëm me Sali Berishën Lulbash. Pikërisht, kush e prodhoi këtë? Këtë e prodhoi ky vendim. Ky vendim i dha mburojen perfekte krimeve të Edvin Krisaq Ramës. Pa këtë vendim, sot do ishim duke denoncuar krimet e Ramës. Kurse tani që është marrë ky vendim, Edi Rama vazhdon të vjedhë dhe askush nuk po merret se si po vjedhin qytetarët shqiptar çdo ditë. Dhe kjo duhet ishte qëllimi i Partisë Demokratike. Dhe mbi të gjitha e theksoj, kjo është një parti e cila është ngritur për të mbrojtur pluralizmin dhe për të ngritur institucionet demokratike. Nuk mund të mbrojë pluralizmin dhe të ngrejë institucionet demokratike një parti kryetari i cilës nuk e do pluralizmin brenda partisë. Po nesër si kryeministër çfarë do bëjmë me pluralizmin? A do të vendosë siç do ai? Nëse shkel kushtetutën e partisë në opozit, është e garantuar që do shkelësh dhe kushtetutën e Shqipërisë në qeveri. Po kryetar pa i mujë zot. Po bra. Për herë të tretë. Kryetar thotë Ervini para një muaj u zgjodh për herë të tretë. Po ju e zgjodh. Po para një muaj, më fal, dhe kjo është shumë e drejtë, se shikoni ka dhe një pikpamje morale këtu. Se nuk mund të bëjmë sikur po flasim për një njerëz të zakonshëm. Po flasim për Sali Berishën. Njeriu që është magnet për demokratët. Po pse u bëj keq në momentin që preku doktor Saliu dhe nuk u bëj keq që keni statutin 10 herë të tjera përpara. Patjetër, ja ju a them se u bëj keq. Sepse Lulzim Basha këtë vendime kishte marrë më përpara, po që të zgjidheshe kryetari PD-s, i duheshe fotografia me Sali Berishën, ndaj e përqafonte në kuvend kombëtar, e puthte kuvend kombëtar, ndërkohë kishte firmosur për largimin e tij. Ky është një akt i lartë tradhtie dhe i pamoralshëm, dhe një njeri me moral të tillë nuk meriton të rri në krye të Partisë Demokratike, e cila është një parti që vlerëson moralin, qytetarinë dhe besnikërinë ndaj vlerave dhe parimeve demokratike. Zoti Balliu, a nuk mendoni që kjo është një çështje personale e zotit Basha, më falni, zotit Berisha kundrejt zotit Basha për faktin sepse gjitha këto që nuk e dini se dëgjojmë. Kjo është një çështje për pluralizmin brenda partisë. I nderuar, më thoni ju, sot e kishte radhën Sali Berisha për të përjashtuar me një fletë rufe. Po pse pikrisht sot zoti Berisha i thot gjithë këto gjëra kundrejt zotit Basha? Nëse Lulzim Bashës nuk i pëlqen njerëz se është shumë i gjatë, dhe e heq pas nesër, po i tjetër që është shumë i shkurtër dhe e heq prapë, pse me fletë rufet e kinës do e drejtojmë Partinë Demokratike dhe do rritem pluralizmin në Shqipëri? Jo, zot. Dhe çfarë përkërkohet, ç'është gjithë ky debat? Çfarë është problemi që të vendosin antarët e Partisë Demokratike për këtë vendim? E ka statutin, nuk e vendos dot njëri tjetër përveç kryesisë dhe kuvendit. Dhe në qoftë se ai nuk do ta njohë. Ne jemi dakord për pjesën parimore. Po desh në Bozvi, do merret korumi i caktuar. Pjesën e statutit, vendimi do bim dakord. Po spushoni. Për pjesën e statutit un jam shumë dakord dhe ne gjithë jemi dakord. Thjesht ishte problemi. Problemi ajo që un ngjizova është pse dhe të tjerët bashkë me mua, pse nuk u ngrit zëri kur është shkelur statuti dhe më parë. Eksakt. Më thoni, po statuti nuk është shkelur sot. Unë mbaj mend që në 2013 kur kandidoi Sokolo Dashi me Lulzim Bashën, është shkelur që atëherë statuti. Dhe unë ja kam thënë të ndjerit Sokolo Dashi që atëherë kam shkruar, i kam thënë personalisht se kisha mik shtëpie. Tani, në qoftë se heci me këtë logjik, do të thotë që në qoftë se nuk është dënuar një kriminal para 30 vjetë, jam dakord edhe me këtë version. Kemi një mundësi, falë,
Sali Berishës dhe fuqisë dhe dashurisë që ka antarësia e Partisë Demokratike për të, që këtë gabim dhe këtë cënim ndaj pluralizmit Partisë Demokratike mos ta lejojmë që të ndodhi. Dhe një herë theksoj, ku është debati? Nuk po kërkohet shkencë, po kërkohet që antarësia sipas statutit të votoj. Pse duhet merrem unë si ka qenë dhe si do bëhet, si do jetë? Unë po flas për diçka që po ndodh tani. Pse duhet të zoti Bavia, a nuk e konsideroni më tepër një çështje politike sesa statutore? Jo, çështje politike, çështje për çështje politike është kjo. Ky vendim në mënyrën më absolute ka ndihmuar qeverinë, dhe unë po ju garantoj ju sot që Lulzim Basha me këtë vendim që ka marrë në Partinë Demokratike, në PD nuk fiton dot, por në PS nuk ka socialist që nuk e voton Lulzim Bashën për kryetar të PS-s, jo për kryetar të PD-s, sepse këtu ka gëzuar vetëm me Tiranën e Rion Veliaj, ka gëzuar këtu me këtë vendim. Jo asnjë njeri tjetër. Shikoni kush e ka përshëndet. E kanë përshëndet gazetarë që njihen që janë në strukturat e majta, nga Mustafa Nano, Mero Baze dhe Erion Veliaj Ndragetave, këta janë ata që kanë përshëndet të vendim, sepse ky vendim ata ndihmon. Kush ka qenë zëri opozitar më i fortë sot në Shqipëri? Ju keni sot Spakun, i cili sot po arreston njerëz të cilët Sali Berisha i ka denoncuar një vit e gjysmë përpara. Një vit e gjysmë përpara. Sali Berisha ka qenë, dhe mund ta shikoni, është dhe me statistika deputeti më aktiv në Ballkan, jo në Shqipëri, në Ballkan. Dhe sot neve themi që ky njeri që ka bërë këto denoncime, ky njeri që ka këtë histori, ky njeri që ka këto vlera, ky njeri që ka këtë mbështetje, duhet të largohet nga partia, po, përsohet qeveria. O zoti Balliu, i kthehemi prap statutit PD-s. Duhem diku për shembull 150 mijë firma, po 1500 firma. Ato fajin më mund të mblidhen brenda ditës 1500 firmave, hidhet me atje. Po, pse duhet të bëhet gjithë kjo show dhe gjithë kjo tur? Pyetja juaj është shumë e drejtë. Nga veri në jug. Shumë e drejtë. Nuk është çështja vetëm e statutit. Ka dhe një problem tjetër. Një debat i tillë rrezikonte që demokratët, duke qenë të pa informuar, mund të mërziteshin, morali i tyre binte dhe duhet garantuar që demokratët të rrinë të bashkuar. Një nga qëllimet themelore e kësaj lëvizje është që demokratët të jenë të bashkuar. Pasi kjo çështje të zgjidhet, ne bashkarisht, edhe nëse gabojmë, le të gabojmë së bashku. Edhe nëse kemi drejt, të jemi të drejtë së bashku. Nëse humbim, humbim bashkë. Nëse fitojmë, do fitojmë bashkë. Në këtë kuptim, kjo lëvizje është për të bashkuar gjithë demokratët. Dhe është një informim. Dhe asgjë nuk e ndalon kryetarin e Partisë Demokratike të vinë në bazë, qoftë edhe në këto takime apo takime të tjera, dhe të vitë informojë qytetarët dhe demokratët e vetë që e kanë votuar për kryetar partie. Unë nuk e kuptoj ku është parë në një vend të botës që kryetari i partisë refuzon të takojë njerëzit e vet, antarët e partisë vet. Këtë nuk ma shpjegon dot njerëj. Zoti Balliu, edhe një gjë që nuk e kuptojmë ne, opinioni publik dhe gjithë tjetër, është edhe kjo. Pse zoti Berisha nuk i doli kundra përpara zotit Basha, sidomos në zgjedhjet parlamentare të vitit 2017, por edhe në zgjedhjet parlamentare të fundit, që nuk tha asnjë fjalë kundrejt zotit Basha apo për dështimet e zotit Basha, por tani më që zoti Basha ka larguar i forcuar, si thuash, i shtrënguar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimi, tani më del me këto sikurse Berisha paska gabuar që ka vënë në postin e kryetarit të Partisë Demokratike, sikurse Basha paska gabuar që nuk ka dhënë dorë heqje që në 2017-ën e tjera tjera. Pse nuk i kemi dëgjuar këto të proklamuara të shpallura nga zoti Berisha më parë, por i dëgjojmë vetëm sot? Para unë nuk mund të flas për arsyet e doktor. E vërtet, po me që keni ju këtu mendimin juaj. Jo, po gjithsesi unë jam këtu për të folur në kuptimin unë mund t'ju them juve që pse jam unë këtu. Por arsyet se çfarë qëndrimesh pse dhe si. Jam plotësisht dakord. Doktor Berisha, jam të ti. Unë mund t'ju them këtë, që patjetër doktor Berisha dhe ai vetë ka thënë që unë duhet kisha folur më përpara. Por, nësa, i kërkojnë ndjesë publike për ta. Falë, arsyja, pse ne jemi sot këtu kërkojnë, është... Kërkojnë ndjesë publike. Në qovë se ne vazhdojmë të merë, me të kaluarë, ne nuk e kuptojmë do të se shparë të dojë sot. Zoti Berisha, ka dhe një deklarat zyrtare për këtë qështje, dhe mbi të gjitha ju shpesh ere dëgjoj që pse nuk ka folur më përpara. Po më përpara,
Lulzim Basha nuk ka marrë qëndrime të tilla duke shkelur statutin. Për shembull, kur është përjashtuar Rudina Hajdari dhe Muslim Muri, është, më fal, ndjes. Është mbledhur grupi parlamentar dhe kryesia dhe është bërë me votë. Kjo është hera e parë që përjashtohet një njeri dhe aq më tepër Sali Berisha në një mënyrë të. Kjo është problemi pikërisht se për faktin se Sali Berisha përjashtohet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike i vjen kundra kryetarit të PD-s. Sali Berisha ka dalë me 10 ra mira njerëz në çdo qytet. Tu janë njerëzit që po e mbështesin. Pse po e mbështesin është pyetja. Po e mbështesin sepse demokratët sot po shikojnë që meritokracia nuk funksionon, që këtu nuk ka plan për të bërë opozitë. Shikoni ti u them gjë. Lulzim Basha, cilin unë kam mbështetur për të bërë kryetari PD-s edhe herën e fundit, na tha që do të luftojmë për masakrën zgjedhore. 4 muaj ka bërë vetëm një status për qarkullimin e rënduar tek mali i Tomorrit, dhe asnjë status, dhe asnjë çështje për masakrën elektorale. Erdhëm në shtator për të organizuar për protestat dhe për të përballur me qeverinë. Dhe përjashtohet Doktor Berisha. Këto nuk kanë asnjë lidhje me aksionin opozitar. Këto gjëra do t'i bënte vetë Dirama po kishte mundsinë. Po pra. Avokati ka një pyetje. Unë mendoj që duhet të fokusohemi tek mundësia për t'i dhënë njerëzve mundësinë e zgjedhjes. Cilido qoftë vendimi, unë i respektoj shumë të gjithë ata që mendojnë ndryshe nga unë. Nuk është e thënë që unë mendoj kështu dhe është e drejtë vetëm kjo që them unë. Unë mund të jem gabim, po unë duhet të kem drejtën ta vendosim me votë, se jam pjesë e një grupimi politik demokratik liberal. Po s'kam nuk kam. Lëviz, të përshëndes edhe ju përshëndes nderuar. Avokati Ervin Gjonaj. Për gjithë punën e shkëlqyer që bëni atje. Faleminderit shumë dhe respekt edhe për ty edhe të mirë kuptoj. Plotësisht siç mirë kuptoj çdo demokrat edhe faktikisht çdo shqiptar për qetësimin që ka në situatën në cilët ndodhen partia demokratike dhe gjithë demokratët që dëshirojnë një ndryshim të shpejtë dhe të thellë rrënjësor për largimin e atyre që e meritojnë të largohen nga pushteti rilindja në Shqipëri. Ajo që duat një shqetësim që kam normalisht si jo nga pozita zyrtare, por nga pozita personale si demokrat që shqetësohemi gjithë faktikisht për fatin e partisë demokratike është sa e ka luksin partia demokratike të dalë luftë hapur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Patjetër. Kjo është një pyetje e drejtë. Tani, sekretari në hije i shtetit i Partisë Republikane e ka bërë të qartë që ky vendim që është marrë është një vendim i gabuar. Së dyti, në qoftë të se ne kemi të bëjmë dhe me ideologji politike, mos harroj, edhe Amerika ka të djathtë dhe ka të majtë. Dhe njësoj si ne që jemi këtu dhe në çdo shtet të Evropës dhe të mbar botës, ka të djathtë dhe ka të majtë. Po ashtu është dhe në Amerikë. Partia Republikane, e cila sot është në ndrejtimin praktikisht të zotit të presidentit Trump, ka mbajtur një qëndrim të caktuar për këtë çështje. Dhe unë kam besim plot që kjo çështje do zgjidhet. Së dyti, në qoftë se do të kishim një dokument apo një fakt të vetëm për akuzat e ngritura ndaj doktor Berishës, pa tjetër që qëndrimi do të kishte qenë shumë ndryshe. Por ne sot nuk kemi asnjë fakt. Dhe është e ditur mirë, dhe aq më tepër në Angli ju e dini fare mirë, që George Soros është një njeri i cili mbështet fuqimisht lëvizje ekstremiste të majta në Europë, në Amerikë dhe kudo në botë. Sidomos në Amerikë, ju kujtoj këtu një nga lëvizjet të cilat ka bërë protestat më të dhunshme gjatë kohës presidentit Trump në Amerikë, dhe cila ka shkelur çdo ligj, çdo norm në protestat të cilat janë plagosur dhe kanë vdekur qytetarë. Ky njeri është akuzuar nga presidenti Donald Trump si armik i lirisë, si armik i demokracisë, dhe ndërkohë në Shqipëri ne kemi një qeveri e cila në mënyrën më absolute një për një të gjithë kabineti qeveritar kanë qenë pjesë dhe anëtar të shoqatës hapur George Sorosit në Shqipëri, nga i pari tek i fundit. Po për shiktu edhe nuk është dëgjoj Oklevis. Fal një minutë, ta mbaroj. Tani vjen që ky televizion këtu tani ky emision do ta bëjmë për George Soros, nuk më intereson ajo pjesë. Jo, nuk thash vetëm për atë. Është për një temë tjetër, ndoshta e bëjmë po duash. Fal, tani vim te fakti. Neve këtë argument kemi. Nga ana tjetër është shumë e drejtë. Po dikush që po mirë, këtë mendoni ju, po faktet ku janë? Neve po të shohim faktet. Po të shohim dokumenta, atëherë patjetër mund të diskutojmë, por jo në këtë mënyrë. Nuk funksionon në këtë mënyrë, sepse ne jemi mësuar që Sali Berishën e kemi parë me Bill Clinton, e kemi parë me Bushin. Sali Berisha është njeriu që u shpall pavarësia Kosovës nga George W. Bush në Shqipëri. Pra, nga hiçi kjo gjë nuk mund të lindë. Pra, në këtë kuptim, ne duhet të jemi më të matur. Dhe Partia Demokratike
nuk është dhe nuk do tjetë. Kur, pavarësisht se çfarë mund thonë të tjerë, kur një parti e cila të jetë në kundërshtim me vlerat amerikane dhe me misionet amerikane në Shqipëri dhe kudo në botë. Dhe gjatë qeverisë së Partisë Demokratike, unë ju kujtoj ju që Sali Berisha votoi pro Izraelit, qeveria e tij, dhe nuk, ndërkohë që në qeverinë e Edi Ramës u votua pro Palestinës në kundërshtim me interesat amerikane, pavarësisht se Palestina nuk na njeh Kosovën. Ndërkohë që Izraeli na njeh Kosovën. Dhe pavarësisht se Amerika i kërkoi Shqipërisë në atë kohë që të votonte pro Palestinës. Po pse votuan pro Palestinës? Sepse pro Palestinës kush është tjetër? George Soros. Dhe kjo është qeveria e Sorosit, jo e shqiptarëve. Tani këto janë disa fakte të pakundërshtueshme. Klevis, unë të falenderoj që ishe me ne, ishte shumë kënaqësi dhe shumë e vlerë dëria jote. Të fala dhe suksese. Faleminderit dhe ju përgëzoj për gjithçka keni bërë dhe ju falenderoj shumë për ftesën. Faleminderit edhe ti. Faleminderit natën e mirë. Faleminderit. Pafsh. Faleminderit Klevis. Tani, unë e kuptoj pjesën demagogjike të Klevisit, duke qenë se është djali i zotit Fari Balliu, është i përgatitur në këtë sektor. Është dhe vetë djali lukvend që ka qefti nënvizohet ca gjona, por ka disa të vërteta, ca qarë të vogla, me fjallë, por janë të vërteta. Pa marxiste. Po, tani, shiko, si... Ku ka zësë është pa gjithë të povulli. Por, situata në Partinë Demokratike aktualisht është... Jo, falë që dipë se mene me qeshë, sëta ka protestu bashkë ata, kur ishte bloku trafiku, ta ke mali të morri. Shumë bugra. Situata në PD është sa komike edhe pa... është tragikomike. Teatrale. Tragedi nuk ka, sepse... Tragedi, sepse po të prishet opozita vinë është tragedi. Nuk, shiko, në një herë t'i kthesh se... Tu ketë opozit gjithmonë Shqipëri? Jo, do ketë opozit, për nëse opozita ndahet, bëhet soba copa. Shiko. O, pritë mëse gjysmën e këtyre partive që i ke përja është, o shogurim, i ketë gjitha derivatet PD-s. Ajo LGK-ja që ka dashi. Ka qenë dashi, ka qenë një nga eksponentët kërësorët. Po ka qenë mëse ka qenë ministrë në kone Meksit e... Kush është tjetër aty? Apo këto i ka futë brënda prapë, i ka marrë prapë. Ta i ka marrë prapë. Ta i ka marrë prapë. Ta i mori prapë. Ardhi Partia Demokratike duhet me ndoj qartë për... Të artë në... Jo vetëm, në rallë parë për të artë në vetë. Në rallë dytë për të artë në Shqipërisë, në rallë tretë, edhe me kryesore shumë për Partia Demokratike është si të vinë pushtetë. Si të vinë pushtetë pas 8 viteve qeverisje të Edi Ramës. Vjell pa vjell, dështim pa dështim Edi Ramës, Partia Demokratike duhet me në thellë. Me këtë për dojë, Edi Rama rronë atë planin që ka bërë dhe 2030 në rronë prapë. Për mua, shqetësimi më kërësor është se rruga që duhet të reflektoj, rruga që duhet ndjek, zgjidhja që duhet prodhoj Partia Demokratike, në qëfar dhe mënyrë që duhet e mundur për të ardhën pushtet për të ngjallë besimin shqiptarve. Për momentin, nga sytë kemë bët qdo shqiptar, kur e shojnë së domos dhe luftën, a është luft për leadership, apo a është luft për Partinë Demokratike për Shqipërinë, është tjetër gjë, gjithse cili ka atë mendimin e vetë subjektiv, por Partia Demokratike, unë prapë se prapë, kam bërë thirrje, bëj thirrje, që të bashkohen të gjithë, pa parë interesin personal asnjë, po të shohin interesin e Shqipërisë, lufta e brendshme nuk i shërben askuj, përveç aty që janë pushtet. Avokat, unë bëra një status shpar, ku po shkon PD-ja? Opozita është pasuri kombëtare dhe e pa falshme për çarja apo keq shkatrimi i saj, apo më keq shkatrimi i saj. Sot Shqipëria ngjan këtyre në monizëm me një parti në pushtet qendrore lokal që i ka të dyja në dorë. Kujt i intereson për çarja e PD-s? Well, në radhë parë, mi për para, mi çdo gjë, i intereson rilindjes të Edi Ramës për qëndru sa më gjatë për shtetë. Në radhë parë. Me këtë parti që ka qenë PD-ja, Rama, gjithmonë ka fitu zgjedhjet. Well, si ka fitu zgjedhjet, ne nuk mund pretendoj për demokracinë Shqipëri, njërë si ka fitu zgjedhjet. Avokat, aty është relative, unë dhe për atë nuk të përmë. Ta bëjmë dhe pak si debat, si mua betë, mas ta bëjmë këshu. Unë puna ës dhe pëse e ka akuzua pëdëm që ka vjetë. Nuk bajt më njerë që të kënë thënë që po janë bërë zjedhe të regullat. Kuptoj, për e të kuptoj shumë qarë, po pamërësisht situatës, kur ato pranohen nga faktori nërkomtarë, ti dëtërhuash për parlament,
Faktor ndërkombëtar i panon më burr për herë se ka hall, ka hall mosketër për muja. Një gjatë, një gjatë, kuptoj. Ti pranon e shkon në parlament, bësh pjesë e ti parlament, sa do kriminal që është, duhet t'ju afrosh shqiptarve një alternativë bindëse që sa më parë që të vish pushtet. Jam dakord kjo është. Kjo është, kjo është ajo. Për mua kjo është pika themelore e Partisë Demokratike. Kjo është ajo demokracisë. Zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike, ai është duhet të jetë strategu i ose i eksitimit të opozitës dhe shqiptarëve për një alternativë tjetër. Toma, po ka tre të parë zgjedhjet humbe. Tashi Demokratët para ardhja ta qartë që para një muaj e zgjollën. Po pra, po nuk më intereson përsëri. Nuk më intereson strategjia e Zotit Basha. Nëse demokratët para një muaj të zgjollën, sot thonë le të zgjidhim një tjetër. Ëh, ku i intereson? Po ne shqiptarët strategjia e Zotit. Ku ishin para një muaji? Zoti Basha nuk ka një strategji dhe shqiptarët të mendojnë që edhe për herë të katërt do humbin zgjedhjen opozita sepse rrelacioni politik është i domosdoshëm. Po jam dakord me mund ndjesh mund mos jetë. Jo është të këndoshëm, s'ka. Po jo mos e kanë Gjermani, në Gjermani kanë edhe me 15 vjet. Po pa fund, ndoshta nuk e di, jo pa fund është. Helmut Kohl, Helmut Kohl në 20 vjet, sa. Po pa, edhe Angela Merkel është për vite më 14, nuk mund të 14. Nuk mund të afrohesh kanë diferencë mes procedurave zgjedhjeve në Gjermani dhe në Shqipëri kaotike. Shqipëria është një mbështetje demokracie. Ajo ka mbjetur me koalicione. Shqipëria është një krizë demokracie. Pikrisht pa unë këte kam në vizuar. Në vizimi ime është kërë. Në kriz e vërtet demokracie. Në kriz e që t'i bëj bal qeverisë. Kjo opozit që është e përqarë, unë këte po them. Po gjithë kjo është problemi, që opozita mos tjetë e përqarë. Opozita është e përqarë, tani jemi në momentin fillestar të një opozitë të re. Sepse më parë kishim një opozitë që ishte jashtë parlamentit. Tani kemi një opozitë në parlament. E një jemi në fillimet e saj. Kjo ka një problem të saj. Unë e di ku e kuptova që është në alarm. Po që është alarm gjithë bota për këtë pjesë në përçarje. Për humbjen, për humbjen nuk kemi shpresë. Në momentin që Yuri Kim, ambasadorja amerikane, vajti djeg tek PD-ja, unë thash, këto janë bërë merak se ka 2 javë, 3 javë që gjitha mediat mediat e shqitura, se nuk ka mediat pastra në Shqipëri, në njëra tek tuk, përse edhe ato edhe ajo. Ata mërë vetëm Lul Basha, se një Berisha. Lul Basha, me i fjallë, se që bënë qeveria, se që asë bërë, dhe ne nuk flet njëri. Pashe, në të një që ishtë një gjo, si ka qenë, vendire politike, një gjo, gjdo president që zgjillet në Amerikë, kur zgjidhet presidenti i ri, vjen një qeveri tjetër, kur ishte Trump, nuk ndryshon, kur ishte Trump, ishte Theresa May, ishte që mezi Britania, duke qenë Britania, mezi pritën që shkoj me bëjnë fotografi me Donald Trump. Fiton Joe Biden, mezi pret Boris Johnson, me shku me bëjnë një fotografi me Joe Biden, ose me parafru duke qenë Britani. Tashi, Shqipëria është vendi vogël, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë demokracia më e madhe në botë, ose më thanë demokracia që sundon botën, më mirë më thanë. Edhe kudo që kanë zhvillu politikën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose ushtarakisht, ose politikisht, sidomos në disa vende të caktuara, e kanë lënë një rrëmuj të tillë dhe shembull është kthimi i talibanëve në Afganistan. Dështimi politik i tetë për drejtë, qartë i politikës amerikane. Unë jam shumë pro amerikan. A kupton, edhe jam gjithmonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por... Dhe më fale, për këtë kontekst do thoja që dështimi 2 do ishte nëse do dështoni në Shqipëri... Absolutisht, në qëse do dështoni, do këtheni Shqipërin demokraci, da këtheni... është në rizik, demokracia Shqipërin... Nuk do të flasim për një individ, unë flasim për një individ. Absolutisht, absolutisht. As kush nuk është i përjetëshëm në pushtet, apo në opozit, absolutisht. Nuk dashni individët, dashni Zoti Basha, asnjë. Individët janë ata që bëjnë politikën, por politika në vetvete, të paktën flas për Shqipërinë, nuk duhet të jetë në dorë kaq ekskluzive të një individi. Absolutisht. Kupton? Normalisht ne jemi djegur nga unët, përveç një Skënderbeu që edhe pra te ka objekcione. Po, Ramës ja bën dhurat gjitha pushtetit. Pa tjetër pa, te... Sërsa në bërë dhurat. Ja bërë për dhurat, për pozita. Për ka dhe një arsye, se pëse ja bërë dhurat. Për lere më të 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 të
Po doja. E pse i dërzoj? Opozita. Po jam pikërisht për këtë arsye. Jo, pikërisht. Sepse zëri ty nuk ka Rama as Amerika. Po zëri ty nuk dëgjohet. Problemi është përpara kur të zuan mandatet, mendonin që zoti Basha mori një vendim sepse u konsultua me zotin. Ja, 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 nuk e di këtë pjesë. Jo, po pjesë nuk e di. Kshu tha sepse çdo protestë që bën zoti Basha, nuk duhet zoti Berisha dhe pastaj ditën në protestë. Po po. Zoti Berisha ishte ai që shpalli që tha me kohë që do ishit djegur mandatet. Dorsa zoti Berisha sot i ishte mandatet. Po bravo, sa fot që kam thënë që jo. Po tani jemi në kushte të tjera, ky është problemi. Po unë fillova atë analizën ndaj PD-s me dy epitete. Komike dhe teatrale. Komike, cila pjesë teatrale? Komike është fakti. Komike, hajde. Komike është fakti që tash një kryetare që ka humbur 3 palëzete parlamentare dhe bashkiake e tjera me radhë, baza edhe zgjedh kryetar dhe mbas një muaji baza tash do të dikti se kemi tjetrin më të mirë se ti. Pra, kjo është këtu është komike. Këtu është komedi. Teatrale është pjesa tjetër e nismës së Berishës, që merë turin për të mbledhur 1500 vota, ku 1500 vota mbledhën për vaditës. Po, kjo është vërtet. Absolutisht. Kjo është pjesa teatrale. Ka, sa një Berisha 1500 vota e mbledhën për orës. I përse një fishkëllim. Bëna orës. Ma mirë dhe tja lo komentusve. Ka, kjo është pjesa tjetër teatrale, sepse ka një pjesë teatrale të asaj, të kësaj, sepse është, nuk është përfolur gjithë në haptasi, por tash më ka dalë haptazi që një listë non grata u ka ardhë dy kryetarëve të partive, të Ramës edhe të Bashës. Ka një listë nga Amerika non grata. Ti ke këto eksponent non grata, ti ke këto eksponent non grata. Rama si duhet i ka zgjidhur brenda partisë vetë se si të ikin edhe të largohen, siç u largun, me një që shpallë publikisht, të mdoshit, a i tha, okej, mba zgjede, ti zgjede, dhe atë reqen, fitoj votat, mori ato që gjishte, iku. U largua. Edhe Ruqi, mori votat e vetra në firë, u largua. Edhe Berisha, kishte shansi që gjatë fushat e largua. Lepte votat e vetra dhe të hikte. Po Ruqi shte. Po të shi... Ruqi në ngrata? Edhe Ruqi është në ngrata. Po pse? Po ka da e to, se që në qatë, duke të Ruqi zini, ka informacion. Po që ka bo? A bo korupcion dhe? Po, por në gada është, ai tje është shumë rrallë. Po pse ka në i politikanë Shqipëri nga të që kam qenë që rrallë? Nuk e di atë në Bibel që thohet që asaj gruas pandeshme që donin të hilnin gurë të avërës në në dhe jeshtë. Kush është më gada? Aje që është të jeli gurën e parë. Aje në gurën e parë. Nuk e di se sa mund t'jen ata nga qeveria po nga pozitja që dhe në hipokrizi janë gjithë gati. Në hipokrizi janë gjithë gati me gurë dhe dora me gjyët. Ta rëndë të një qenë. Po që janë... Të pësës, të dhe se kush jam e rrë. Që janë sincerisht... Por unë... Të parë ka që të redhin kërë një të dush të blenë. Në fakt që të mërpreva, ose të mërprevë të hasmi se du fort, por unë të them që borgji i jashtëm i Shqipërisë, që është diku ke 7.9, ta shi ka shku 13 miliardë, është pasuria që kanë politikanët shqiptarë, që nga drejtorët e drejtorive në përposht e deri te kryeministrat, të gjithë pa përjashtim. Pra nëse ne do të lajmë borgjin, do të marim të gjithë, do të fusim mrena, nuk e di se i burgu spaqit i dzedot gjitha, jo? Gjo. I asajt. I reqit. I reqit është më mëriu. Kjo është lëvizje politike në Amerikës, nuk është lëvizje për t'i dhënë Shqipërisë drejtësi më pasër. Amerika punon me konjunktura, më vlaje. Amerika punon me konjunktura. Qaj klas, Amerikës në momentin... politike, apo staturë, se... Berisha thoshti që është statut. Kjo është teatri që thotë vini. Kjo është teatri. Kjo është teatri. Kurse si për çfarë bëhet fjalë? Që të vi Berisha në krye të normale apo të vi? Po normale, normale. Tjetër ka ta po ti se kupton. Po ti se kupton që do vetë pranoi se Berishën në grupin parlamentar të pasqyrës që do jetë praktikisht kundra asaj kundra vullnetit të Shtetit Bashkuar Amerikës. E vetmja mënyrë për të që non gratën. Është një problem thënë. E vetmja mënyrë për të që non gratën e Berishës në Amerika është kthimi i tij kryetar PD-s. Ai thotë që nuk ka. Dhe fitimi zgjedhjeve nga PD-ja. Në të kundërt Berisha do shkojnë kokën të burgut. Ai dhe ato akuzuar të tjerë se tash kjo është çështje. U hap gjerdeci. Filloi prap një fjallë e pranoj, pra, gëndes është hapi parë. Po, unë gjykoj kështuar, nuk është se unë kam shkopin magjika dhe pas qyërën që përshamë. Unë nuk e dinë se cilat janë akuzët konkrete,
Akuzat konkrete, akuzat konkrete sipas Departamentit të Shtetit Amerikan janë akuzat që janë bërë Berishës ndër vite. Pra çështja e Çezit, çështja e Çezit, çështja e po ka, me gjitha ata. Me fjalë, çështja është korrupsioni, një çështje për a do kishte një çështje kundra Sali Berishës nga Departamenti i Shtetit Amerikan? Nëse ai nuk ishte, nuk do të ishte akoma aktiv në politikën shqiptare. Jo, patjetër, nëse do ishte drejt, nuk do të ishte. Parti, ajo që më shqetëson mua është që vetëm në mënyrë për ta hequr nga politika. Ajo që më shqetëson mua është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose më mirë me thënë, më përjasë më qartë si ambasada. Ambasada bën direktivat e departamentit. Nuk ka, me sa shohun, në Jakuz, drejt për drejt, zyrtare, ndaj asnjë përfaqësuesve të qeverisë aktuale në Shqipëri. Si mas Lulbashës kanë dosje. Mund të kenë dosje, për s'kam pa asnjë herë se kam pa kote fundit ambasadën duke akuzuar asnjë pjesëtar qeverisë Shqipërisë. Sepse janë për... Me akuzat konkrete. Konkrete, konkretisht. Jo të dukshme. Tashi spaku njëra tjetra, tashi ironia është kjo, thonë. Tashi presidenti Meta i kërkon informacion, shërbimeve. Po, që janë ministrat e ndjekur. A janë ndonjë ministër të akuzuar, ka ndonjë dosje apo diçka? Ata i thonë janë pas të gjithë, institucional. Ata i thonë janë pas të gjithë, a kupton? Është detyrë institucional. Tashi kjo është informacioni që nxjerr spaku. Çi do thotë që me 8 vite qeverisë Partisë Demokratike qeverisë të rilindjes. Kod sotit Berisha kishte një lazarat, tash i kemi puro lazarat. Kod sotit Berisha ishim në parajsë. Ku, qëfar morali ka që të parazoj gjithë për me zotin Berisha, faktisht zotit Berisha me të mira, me të qia, me ato që ka ndohë gjitha, nuk ka ndohë asë një herë, në asë një vend të Evropës, që një lider një partije, ose një kryeministër, ose presidentës si kartë ka qenë, të largot me dhunë e të cilët mas 8 vjetë pushtet, me votën e lirë qytetarve. Si me dhunë? Me dhunë e ka në 97, po. U largu me dhunë, erdi mas 8 vjetës me votë. Aja është kontribut historikës o ditë Berisha. Ajo është që dhe jetë. Berisha ka... Aftësi, historike zëtë Berisha. Berisha ka vetëm në te. Dëgjo, nëse sot ka një politikan në Shqipëri, unë mendoj që... E ti pa ju këtë në pushtet, ma së të cikësh, edhe majti të vjetë, kjo dërzoj. Avokat, nëse ka sot një politikan në Shqipëri, në kuptimin e vërtet të fjallës se politika është pika-pika, kjo është zëtë Berisha, i pari. Pastaj vjen e dirama e tjerë me radhë. Berisha është i aftë, është kameleon, Berisha është politikan i lindur, shritëm regjimin e Enverogjës, ka bërë shkollën e Enverogjës, ka bërë shkollën e organizata e bazë, është pjekur, është radikalizuar aja ty. Berisha sot ka për borsht ama është nga malit, a edhe është në fund në minjerë, kumëton, a i do dali prapë në bitokë. Si që ka bërë, si që ka bërë. është politikan i lindur, a i ka bërë një gabim, që duhet ishte largu nga politika në 2013, që të sfototet pak të familjarë dhe vetë dhe ato para që ka bërë, sepse nuk është më Berisha i vijës fortuzi, i rrugës fortuzi, që thoshte jam i ndershëm se kam një shtëpi dy e kuzhinë. Kupton, të jemi të ndërgjeshëm për këtë. Të jemi të ndërgjeshëm, besoj se nuk ka budala sot që pranon që Berisha bën foltore, mbledhja në këtë kërë rogë deni. Me 100.000 euro salën, bi fjalla 100.000 euro se e futa kotë. Me fjalla, këtë në bërë. Areja që të thoja, ardi është kjo se. Kjo është dhe, më falë që ta është të mbjullë dhe, është dhe faj shtetit shqiptarë. Ti ke sot, dhe presidenti, ishë presidenti Republikës, manë rojë personale, ka bodyguard, ka makinë, ka shërbim, deputeti, ka 3 legislatura mapa, 2 legislatura mapa, a i vazhdojnë mërë të njëtët. Gjithë. Êshtë të mërshme, në një vënd ku vuan populli për bukën e gojës. Ato i kam për vetë liqët asë. Po papër i kam për me majtë një tjetër, dhe nuk janë bërë asë jërë publike. Edhe këtu i kemë brojtin
Tony Blair. Po lëre më Tony Blair ti në Amerikë, Anglia ka pas koloni gjysmën e botës. Asnjë shqiptar, shumë pak shqiptar janë, shumë pak shqiptar janë që duan të rrinë në Shqipëri. Pse? Të gjithë nga shqiptarët, vetëm po ta marrësh në atë kontekstin e përgjithshëm, ëh. Nga gjithë nga sytë kampët, do në me ikë nga Shqipëria. Jo, vetëm sot më avokat, po ka qenë këpun edhe në 2009 dhe në 2008. Po ne jemi 30 vite demokraci, me i thamë. Pikërish pra, ne vazhdojmë tranzicionin pa fund. Nuk jemi 91, nuk jemi 97, jemi 2001. Bravo, më avokat, po ne vazhdojmë tranzicionin pa fund. Të me thanë, qeveria e Dirhamo, po të shikosh, në çdo mbledhje që bën sot, gjatë kohës që neve bëjmë luftë me njërë tjetrin, kush do dali pari dyti, ose kush do triumfoj, që duhet të triumfojnë shqiptarë në radhë parë, ai dalë thotë që listë ato fitore njëra nga tjetra, fitorje se puna në Verhoxhës njëra nga tjetra, kur shqiptarët, edhe është paradoksi jashtë zakonshëm, që gjithë duhet në largon, edhe kurse të njëtën ko, i apin votën atina, gjoja. Do të t'japë dhe një fakt tjetë, ma të një gjithë, a demokraci dhe shqipë. A ka kërë, lajmi fundit i ndjeshëm. Nuk ka kryu elektorat, a ka kryu pare, votë, konsim e lidhe me krim. Jo, a je ka kryu elektoratin e fakt. A ka kryu, faktikisht, jo. A ka kryu, si që kryu për beja dhe sa ishën pushtet. Jo, jo. Në momenti që bje ka pushtet e shofër të qa elektoratin. Jo, nuk e ka kryu elektoratin. A je ka kryu elektoratin bazuar në interesa. Në interesa personale, dhe vetëm aty, asaj pjesët shqiptare që kanë bedur aty, përja shto pleqe plaka edhe në një cimur, vetëm pjesët tjetër që i ka i ka lidhë gjithë pas vetës. Me ato vote arrinë pushtet dhe 100 vjetë. Njëra është se si neve të të shprenjusim atë, kushtë shqiptar i djaliri shqiptar ose intelektuali i fuqishëm që mund të kontribuojë për vendin e vet, janë kashduke nëse janë zhduk me vite. Avokat. Nga Shqipëria ka shkuar spaku. Absolutisht. Avokat, ka shkuar spaku i Durrës. Dhe ka rënë zjarr në Po le të nuk i besoj unë nuk i besoj ato prrautë spaku. Servet e Gadas. Spaku, ai duti nuk e fut bukur. Absolutisht, hajdutja e dujnë se fut burkur. E disi është pura... Duhet drejtësi e pavarur, duhet drejtësi e pa komplementuar. Këtë punë kanë bërgjia e qeverinë në Shqipëri. Në Shqipëri, spaku, unë kam shumë pak shpresa të spaku, kam shpresa të ndërhyrja ndërkomtare. Po ne po e gjikojmë ndërkomtare, ne s'po i lëmë ndërkomtare. Hyrja ndërkomtare, do shta me një... Po në momentin që të peket interesi... Kuptoj, është... Ti i pari kënë më falë që të më falë që të më falë që të shtetë bashkutë Amerikës. Ata nuk më të shrenjosin, thot, artë më falë, Ardi. Ti e the shumë qartë, e the shumë drejtë, di ku dalin kushrit parë shqiptarë. Aja është problemi rrejnësori shqiptarëve. Se parë, një gjë më parë, kur arrestohet një person në Shqipëri, ose kur e kap shtetja diçka, me kap drejtësia diçka më të parë stot, kur ke ka tafërt, kush është gjykatës, kush është prokuror, kush policë, ardi. Prapë shkojmë të gjendë, e skurfurve dhe naimi të mirojnë. Jo të dhe me bëndë drejtësia për në vetë. I kujtë e nga e. Kja mungesë kulturët. Po dhe kompat, por të këthemi ka jo. Ligjore. Pra, ti the kam besim se do të në animoj bota për të vendosur demokraci në Shqipëri. Pa dëshim. Ate pse të mos ta pranojmë non gratën e Berishës dhe direkt persona që janë non grata, jo edhe në Berisha, po të gjithë, të merë në tim në spaku. Unë e s'kam të asë njërë, atë përnebë më s'përnebë. Në fakt, të merë në tim në spaku. Unë e vetë në shpresoj që Amerika mos dështoj në Shqipëri. Të të ishte fatale për demokracinë Shqipëri. Të ishte këthim diktaturë. Do të parënojmë në diktatin e Amerikës. Ne do të parënojmë bashkëpunimin me shtetë e bashkëpunit Amerikës. Kjo është i korruptuar. Diktatin, ti që e militantin, një vend sovran, diktatin nuk parënojmë. Unë që them, unë që them, jo diktat, nuk do të parënojmë diktat. Diktat ose... Diktat ose... Diktatur kemi jetu, më. Jo, problemin është pasuajt asë diktaturë vuë nësë. Ate qëfar është? Ore, kjo është, a do kishte një reformë drejtësi, po mos të ishin amerikanë, po mos të ishin ndërkombëtarë? Jo, absolutisht jo. Po kjo pra tani është, ne nëse ne jemi të aftë... Do të parënë me të mija dhe të qia. Ose të jemi të aftë të bëjmë, ose që të jemi të... që të bjem të akord të bëjmë, o që të kemi vullnetit të bëjmë, e asë një nga këto nuk është. Spaj vullneti. Martin, sa shqiptarë... Spaj, do të futit dikush. Sa shqiptarë gjithë Shqipëri që kanë besim të drejtësia e pavarur? Sa kanë besim të drejtësia e pavarur në Shqipëri? Drejtësia sot me sato me mëngesa është më mirë se që ishte drejtësia me pak. Nuk e kam pjarën e tek drejtësia e Berisa, apo e Nanës, apo e Rames. Të drejtësia shqiptarë në përgjësi. Nuk duat të mbërë asë njerën për tyre. Drejtësia ishte për to. Tani duhet të në ngrihet. Se që është të vënuar, akoma është të vënuar.
që spakus po bënash sa duhet, sa përshmërisht ishin, akoma nuk po bëhet, sepse ka vite që u bënë agjensi dhe vendimi i saj po më. Unë do të nagjesha nëse do fillon të spaku dhe hetime për pjesën e këtyre që janë pushtetësot. Atëherë unë do thoja po. Po këtu do vizdojnë. Sepse unë kam denoncuar për shohë vjedhin e toka në bregdet ati ke Volga. Ti e din që të parat që duhet hetohen janë ata. Nuk ekziston, kanë privatizuar detin. U hudh dhe pastaj, me lejen e Edi Ramës, u dhe u betonua ajo, tashi aty ajo është, Gjë, është spaku për drejtësit pavarur. A ka mbrojtjen dhe financimin edhe mbështetjen e plot Shtetit Bashkuar të Amerikës? Pse spaku si organizatë? Jo, po spaku si organizatë. Mos po flas për njerëz ata që janë me emra. Jo, njerëz janë ata. Spaku si organizatë. Pse nuk I lëshohet me evidencat që ka Amerika, nuk I lëshohet zoti Basha even prangat nesër mëngjes, zoti Berisha? Pse? Po duhet ta bëj. Pse nuk e bën gjatë tillë? Pse nuk e bën? Ha? Pse? Aty e kanë gjithë ditën. Atë ka për kanë evidenca. Atë do ta doje këtë? Nën çose kanë, nëse ka bërë çose ka unë. Nëse ka bërë çose ka bërë përgjigjen drejtësisë. Nëse e ka bërë vetën, nëse nuk kanë evidenca, po ti ke. Që mund të provon atë ditë ta vë pa funksionin drejtësisë. Ky është problemi që ka gjëra. Ky është problemi që Berisha ka. Atë që tashën pra. Çfarë si një tjetër që ka drejtësi? Berisha e ka pranuar dosjet. Po thot që nuk janë të vërteta. Edhe Berisha po I konteston këto. Edhe prandaj ka hapur një proces si dosje, ato të zgjidhin për një dosje. Ato nuk e di pse ato dosje ka fjalë ai apo ajo apo spazu, po ai thot I punon çka ka. Rruga e kombit Qezi është Bashës, nuk është e Berishës. E pse di kujto se Basha ja marr gjëra për vete, sa u fajt dhe... Kë është një të problem, unë jam pro hapjes të gjdo procesi gjithësor, gjdo problematike që ka ndohë në Shqipëri për gjatë viteve, që ofshin të majë, që ofshin të djathë, që ofshin në gjdo rang, dhe në rangun e kryeministrorë, që të përbalen me drejtësi. Ne kemi qeshtin e gërdezit. Po, është një gjë e pafalshme. Po shumë shpejt edhe është gjë e pafalshme, unë nuk kam respekt në gjëra të zonë të personin që ka qenë atë ministri I Ndërtimit. Jo shumë shpejt ajo është një gjë e mirë që më fani. Por është emri. Por dikush do të japë përgjigje për 26 viktima që kanë ndodhur në çështje. Po pse vetëm për ato? Po pritet se ka viktima të tjera në Shqipëri, ka të tjera data. Jo. Ajo ishte një bombë, një masakër, një masakër. Po më ndaj kjo, kjo është fatkeqësisht, është një fatkeqësi. Është një fatkeqësi. Ka është vetëm ajo më ka nga politika direkte. Është një fatkeqësi, kështu që fatkeqësi se sot nuk flasim për të merrin që përjetojnë shqiptar për ditë. Për ditë pa kjo është kjo të thotë. Në ndërtimin e lindjes ka 7 ditë pa ujë. Por flasim. Në Durrës nëna ime thotë kam 7 ditë pa ujë. Sot Gajaset Edi Rama duke që, dhe Rilindja duke qeshur se qarë bandë Partinë Demokratike. E unë kurse si nuk du të besoj se a I vendim I ambasadës Amerikanët dhe sekretarit Blinken është një vendim që inkurajon zotin Rama dhe Rilindjen të japin qëfar kanë bërë dita një, usë më mërmendja, besoj se I dhe aty dhe t'i vi dita shpejt. Po le të vi. Po normal me kush ka bë, kush ka lyt duhet, kush ka lyt duhet në pislik, në kurriz të popullit. Un nuk kam turp ti them Sani Berishës, Edi Ramës, Ilir Metës, apo kujt do ti them ja Hajdut. Pse? Sepse un nuk kam interes, un nuk pres gjë për tyre. A kupton? Un nuk pres gjë për tyre. Në mënyrë më absolute, në momentin që un pata një zhgënjim për punën e artit, kulturës, Unë dola dhe denoncova drejtorin e kryetarin e bashkisë, në gjithë me radhë u largova. Po sa janë marrë aty për të denoncuar, janë gjithë me radhë për të denoncuar. Po kshu ka qenë dhe dhe rrëma me I, nuk është se dje ka qenë parajsë dhe ga parajsë në erë në... Largimin e shqiptarëve masivisht është problemi maj ma për shqiptarët. Që ose ishim, kush ishte në Shqipëri, ishte në Shqipëri, ke qenë në Shqipëri të vetë. Shqiptarët e largurë masivisht që nga në dhira e vanirë. Njimin në absolutet. Po për përqëmëria që tani të largurën më pak. Një lokal, një restorant, ku të shkosh, ti gjenë zotin e lokalit duke të shërbyn në restorant special se nuk ka punëtor. Jam të shërbyn. Se gjenë asë njeri, s'ka me asë njeri. Jam të shërbyn të një lokal se s'kam punëtor. Po kja është në që është I përkësit. Kja është të gjamë, më s'ka aso Shqiprin me Britaninë. Ata e të dja gjenë njërën. Ja. Britania, po. Puna është... Ate kanë filluar Afganistan. Britania është se nuk I donë, Shqipria është se nuk I ka. Ta them diçka. Ne 30 vjeçare fundit ne nuk kemi jetuar asnjëherë demokracie.
e kena pas kështu si sistem demokratik fjalën, por s'ka qenë demokraci. Demokracia zotëri do të thotë që ti çkosh në sistemin e drejtësisë, marrësh drejtësi. Sa kena pas? Da, e vërtet. A? Zero. Zero. Partit politike asnjëra nga ato s'ka pas demokraci të brendshme. Kryetari ka qenë ai nga qenë mbet. Kryetari problemi është deri kur? A? Do të prap aty çalojmë sepse partit nga partit do po, pakti 2008-s, pakti 2008-s e bëri këtë punë. Etj. Sepse kush e bëri pakti 2008-s? Edi Rama me Saliun. Me Saliun. Edhe më parë edhe Pakistani kur ishte drejtohet nga Bugu. Jo, po thot për 2008-s, për ndryshimin kushtetuese. Ndryshimin kushtetuese për zgjedhjet, për kryetarët, për këto. Po bëri kryetarin, e bëri kryetarin të plot fuqishëm. Sepse e mbronte deputetët. Po ti bën listat e mbyllura. Nuk e bën këtë. Shikoj, kushtetuta nuk e atribon kryetarit partisë. Statuti i partisë ja atribon kryetarit atë fakt. Kushtetuta nuk thot kryetarit bashkisë, as kryetarit partisë që ti do zgjedhësh në momentin 140 deputetët në listë. Në momentin që kryetari i partisë zgjedh 100 deputetë e vet, në parti ai është mbret sepse shqiptari vdes celulose edhe me këtë sistemin e listave gjysmë të hapura. Po për një lloj më ai mbronte kryetari këtu. Po s'ka ndryshuar gjë. Si nuk është se ne them kishte ndryshuar një gjë. Nuk ka ndryshuar gjë. Shqiptar duan alternativë. Shqiptar duan alternativë për baza e partisë atë. Si për fundim, si për fundim. Zoti, ta them unë. PD-ja do të çadave një gjë. Se nuk e nxorëm kokën. PD-ja do ta gjej vetveten. Jam i sigurt që PD-ja do ta gjej vetveten. Pa dëshime edhe Partia Demokratike, as nuk do të ndahet, as nuk do të ketë fraksione në atë kuptimin e mirë fjalës e kupton. Në Partinë Demokratike kanë shku, kanë ardhë shumë, që nga 90-a deri tani, kanë përshtypjen shumë do shkojnë e do vinë, por ajo që ashtë që mbetet problemi themra akilit ashtë që si që të regojmë shqiptarve, pamarësisht vjelljes, pamarësisht vujtjes, pamarësisht krimit, që ata mos i përfillin asnjë nga këto elemente dhe dalin votime ku do të jenë zgjerë të votojnë për demokracinë. Për shqiptarët kur të arrin votojë dhe diaspora, që sot është e barabartë me popullsinë që jeton brenda, dhe diaspora nëse në Shqipëri jetojnë 2.870.000 banorë sot që flasim, nga këta 1.600.000-1.800.000 janë votues. Në diasporë këto 2 milionë gjysë janë larguar, janë të gjithë votues. Unë vesh një gjatë votues sepse janë potencial. Potencial. Një gjatë ditë them. Kupton? Një gjatë ditë potencial dhe nuk blehen me 50.000 lekësh. Po, po që nuk kjo nuk po realizohet fatikisht. Një gjatë ditë them që unë kam përshtypjen me aq sa di unë që Partia Demokratike gjatë ik parlamentit do insistojnë sot i Basha që në zgjedhjet e ardhme sistemi të jetë gati për gjithë diasporën për të votu në Shqipëri. Ta ka përmë të zotë i bashkë? Kam për shtypjen që kështu do jetë. Në votimet e tjera, të kemi diasporën... Avokat, ka në amnisti për shqiptarët te nga Anglia? Të kemi diasporën pjesë aktive e demokracisë Shqipëri. Diaspora këtu në Angli ka shumë pytje. Dhe unë i kam... Pas të këthejem nga nëte për në qësë, do në këthejem në origjinë profesionin të. Unë i kam sugjeruar gjithë mijëve që më thonë e ndjekin emisionin tënd, unë i kam parë, ka plot që më kanë thënë të bëjt falas, sot njeri para se të vija këtu, para se të vija këtu, më fatë të bëja dy pyetje, të bëj pastaj kur dalë, sinqerisht, emisionin, si është e emisionin? Drejtësi, Ligjë drejtësi, që bënë në avokati, shumë i ndjekur, dhe e kam vënë unë, edhe unë i kam qenë një nga ta ndjekësi dhe tu. Martini, po pa tjetër, Martini, ti si e ka emri emisioni jëtë? Universal. Universal, në ditë premte, apo? Pa tjetër, pa. Të dy miqtë që kemi në krahun e djathtë, me fjalë kanë një emision, njëri ditë shtune, ditë më kërë? Shtune, pa. Shtune. Sot e këti? Kisha javë që kaloj, të jetë shtune tjetër. A, e ke njërë në dy javë? Njërë në dy javë. Njërë në dy javë. Avokati e ka ligjë dhe drejtësin njërë në dy javë. Mundi bëni pytje që farë doni, ose më fut një mu mikë, se futa mund të avokati në Shqipëria. A vetë drejtësi Shqipëria. Ervini është një miku jonë, i shëgjërisë civile, aktivist, por është shoku jonë. Dhe është menagjën në 2-3 rokaj, nuk i themi ato, sepse duhet në japin e i lekti, bëjmë reklamë. Dhe ne e marim e rëna sere për të bërë në një bisedë. Në bisedën e sot me kishim për qëfa po ndodhë me PD-në, ku po shkonë PD-ja. Ne po diskutonim që
a do përçahet PD-ja mbas saj lëvizjes mbas përjashtimit nga grupi parlamentar I PD-s I zotit Berisha nga zoti Basha në një mënyrë komplet moniste, në një mënyrë diktatoriale, ku diu që unë që nuk e kam dash kur Berishën, flasim drejtën, nuk jam simpatizant I Berishës, unë e gjykova të gabuar, sepse në fund fundit partia, një parti është ka demokraci të brendshme. Se pos pati demokraci të brendshme një parti nuk mund të ketë as kur vjen në pushtet. E gjykova unë dhe prandaj mbledha këtë tryezë të bukur dhe u kënaqa sepse nuk u zhgënjeva. Interlokutorët e mi këtu, bashkëbisedusit e mi janë të një kulturë të tjilë që nuk lënë të zhgënjesh. Bashkë me ty. Unë ju falenderoj, zoti avokat, Martin. Falenderoj. Ervin. Falenderoj. Falenderoj dhe juve shikues të dashur miq që ishit me ne sot. Kjo ishte Sofra ditës shtunë. Deri në misionin e ardhshëm, ja kalofshi mirë fundjavën dhe kujdes shëndetit. Thank you.